بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshiruesit. Falenderojmë Allahun xhallal xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahun xhallal xhelaluhu i lutem duke thënë: O Allahu Zot i gjithësisë, ne prej teje kërkojmë të na dhurosh xhenetin, sa ti më gjallë O Allah, na mundso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilemi ashtu si që ka hi e banorve të gjenetit. O Zot, në ruaj nga zari gjenemit, e sa të jemi gjallë, o Allah, në mundëso që të ruemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zari në gjenemit, prej fjalve, prej veprave, apo prej sjelljeve. Allahun xhallal xhelaluhu i lutem që të na forcoj imanin dhe besimin. Allahun xhallal xhelaluhu i lutem në i regulloj punët e botës tjetër. Allahu xhallal xhelaluhu i lutem na rregulloj punën e kësaj bote. Allahut i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahu xhallal xhelaluhu i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me vdekjen na ndërpriten gjunahet dhe mëkatet. I lutem Zotin xhallal xhelaluhu që të jemi ne sot prej aty në njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: sa herë që një grumbull njerëzish, një tubim njerëzish bëhet për të lexuar Kur'anin ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi këta njerëz. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore. Allahut i lutem na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket e Zotit. Lus Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e Tij. Allahu do t'i përmend atje ku është ai. Lus Zotin e gjithësisë që të jemi ne të gjithë paprjashtim për aty në njerëzve që Zoti në këto momente i përmend atje ku është ai. Pejgamberi i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: dhe kur këta njerëz çohen dhe largohen, dikush nga qielli thërret: çohuni se Zoti ua ka fal gjunahet, gjithat këqija që i keni pas ua ka kthyer se vape. Në Zotin e madh që të jemi ne për këtyn njerëzve. Amin. Falenderojm Allahun xhallal xhelaluhu i cili na e mundsoi edhe këtë takim, i cili ka të bëjë me momentet e rrugtimit të njerëzit për në botën tjetër, momentet e rrugtimit të njerëzit për tek Zoti i gjithësisë. Sepse faktikisht jeta e kësaj bote kështu është e gjitha, jeta e kësaj bote është rrugë, udhtim. Jeta e kësaj bote është një urë kalimi nga një botë që ne shumë pak kemi informacion për të, në një botë tjetër për cilën ne kemi shumë informacion, mirë po nuk kemi, si më thënë, të ka jo pjesa e prekshme e saj, për ne është gajbë. Si e kaluara dhe si e ardhmja. Dhe jeta e kësaj botë është e ura lidhse, mes të kaluarës që është për ne gajbë, dhe mes të ardhmes që për ne prapë mbetet gajbë. E që me kalu nga kjo botë, në këtë botën tjetër, duhet me ka kalu tek një botë tjetër që është jeta e kësaj bote, shu që ne kalojmë këtu, faktikisht, për shku në botën tjetër. Dhe gjithë njerëzit, pa përjashtim, do të bëjnë këtë rrugë. Po pavarësisht
se kush do të jetë i suksesshëm në këtë rrugë. Do të thonë është një rrugë e cila përmban orientime, korsi. Ka korsi që të çojnë tek kënaqësia e Zotit, tek xheneti, dhe ka korsi të tjera që të çojnë diku tjetër. E nëse do të fitosh kënaqësinë e Zotit dhe përjetshmërinë, duhet të futesh tek korsia që e ka emrin Islam. Aty duhet të futesh, aty duhet vazhdosh. Dhe ti përmbash shenjave të qarkullimit që përmban korsia e Islamit. Sepse Zoti thot: "Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan fala yuqbalu min." Kushdo që ndjek rrugë tjetër përveç Islamit, Zoti s'ka për ta pranuar atë në botën tjetër. Allahu xhalla xhelaluhu nuk do ta pranojë në botën tjetër. Kështu që rruga e vetme që çon tek Zoti dhe çon tek përjetësia, tek kënaqësia e Zotit, çon xhenet është Islami. Dhe ky Islam ka norma dhe rregulla për të cilat besimtari obligohet të jetë koshient dhe të përmbahet. Normalisht që kjo rrugë është një rrugë e vështirë, me sprova dhe me sfida. Një rrugë për cilën njeriu ka nevojë të jetë i vetëdijshëm, i mirë informuar, të ketë dëshirën, të ketë vullnetin, po mbi të gjitha këto duhet të ketë suksesin e të madhit Zot për të jeni suksesshëm në këtë rrugë. Sepse njeriu mund të ketë zgjuarësinë, mund të ketë mençurinë, mund të ketë informacionin, po nuk e pranoj Zoti, sado që ti ketë gjithë kriteret, sado që ti plotësoj gjitha kriteret, po nuk deshi Zoti xhalla xhelaluhu që ti hapi zemrën dhe ta pranoj për të qenë adhurues i Zotit, se ti jesh adhurues i Zotit është privilegj. Ti jesh në grupin e adhuruesve të Zotit është privilegj. Do të thotë se ke orientim përse jeton. Dhe jeta jote në këtë botë ka një synim dhe ka një qëllim dhe ka një kuptim. Në momentin që njëri ju ka humbur Zotin, do të thotë se ka humbur drejtimin, ka humbur busullën, e si pasoj, jeta e kësaj bote për të është si njëri cili niset për të shku diku, po nuk i punon busulla, ose i është prishur navigatori. Që kjo do të vuj shumë, dhe a e gjenë apo nuk e gjenë është muhabet tjetër, a mo që do të lodhet, do të lodhet. Nërsa ne muslimanit kemi gjëra të qarta, të thjeshta, të shkoqitura, rruga është e qartë, çdo gjë është e thjeshtë, mjafton që njëri të ketë sinqeritetin me Zotin e tij, çiltërsinë me Zotin e tij, të ketë dëshirën dhe vullnetin dhe të kërkojë prej Zotit vazhdimisht duke thënë iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty ta adhuroj dhe vetëm prej teje ndihmë kërkoj. Normalisht që të kesh sukses në këtë rrugëtim, si që tham, dhe e kemi thënë gjatë këtyre mësimeve, obligohet për muslimanit që tjetë i vetëdijshëm për atë që po bënë, tjetë i vëmendshëm për atë që bënë, të marri lapsin dhe letrën dhe t'i bëjë llogaritë mirë, se ku do të arri, dhe duhet që besimtari tjetë i sigurt në premtimin që ka dhënë Zoti në përmjet të dërguarit të ti Muhammedit a.s. Normalisht i besimtari përballet në këtë rrugëtim me sfida nga më të ndryshmet dhe për sfidave më të rëndësishme që ka njeriu në rrugëtimin e ti për tek Zoti dhe për tek bota tjetër është sfida e kësaj bote, sprovat e saj, shqetësimet e saj, hallet në të sprovë. Për sprova dhe sfidave që ka besimtari në këtë rrugëtim është djalli, shejtani i mallkuar, i cili i ka zënë prit dhe nga momentin në moment pret që ta zërë me kurthet e tij. Për sfidave është shoqënia, e cila don ta tërheq njeriu nga rruga e Zotit. Për sfidave është bota e epshit ose tekat, qefet që e rrethojnë njeriu. Prej sfidave është lehtësia e xhehenemit dhe punëve të xhehenemit. Prej sfidave është vështirësia e punëve të xhenetit. Sfidë. Për këtë arsye dhe njeriu ka nevojë për të tejkaluar gjithë këto sfida dhe sprova ka nevojë për ndihmën e Zotit xhalla xhelaluhu. Ka nevojë që vazhdimisht i kërkojë Zotit dhe t'i lutet Zotit që të jetë i suksesshëm.
Sepse njeriu me forcën e tij dhe me fuqinë e tij për Zotin është i dështuar. Mirë po, nëse i mbështetet Zotit dhe kërkon prej Zotit, kërkon prej Allahut ndihmë dhe sukses, për një gjë ti je i sigurt. Se nëse ti je i sinqert me Zotin tënd dhe kërkon me sinqeritet prej Zotit që të nxjerrë me sukses, Allahu nuk e tradhton robin e tij, do të japë suksesin. Ka thënë Allahu në Kur'an: "Walladhina tadaw zadahum hudan wa ataahum taqwahum." Ata që e kërkuan prej Zotit sinqerisht udhëzimin, Allahu i udhëzoi dhe i bëri të devotshëm. Do me ditë se sa i sinqert ke qenë ti kur ke kërku prej Zotit të udhëzoj në Islam, shif rezultatin. Nëse ti udhëzohesh në Islam dhe përveç udhëzimit bëhesh i devotshëm, kjo tregon se kërkesa jote ka qenë e sinqert. Dhe Zoti, Allahu, i është përgjigjur lutjes tënde. Ajo që kërkohet prej nesh është të kërkojmë prej Zotit ndihmë dhe fuqi. E dyta është që duhet bëjmë shkaqet dhe arsyet. Ti tregojmë Zotit tonë se ne o Zot jemi të sinqert. Pavarësisht se ndoshta nuk jemi aty ku duhet, ama jemi të sinqert për këtë arsye dhe mundohemi. E ti jesh i sigurt se ti, nëse ti mundohesh për Zotin, sa maja e thojt, Zotit ty do t'japi një pash, një plëm. E nëse ti do të mundohesh për Zotin një plëm, Zotit do t'japi një kut. E nëse ti do të mundohesh për Zotin një kut, Zotit do t'japi një pash. E nëse ti do të mundohesh për Zotin duke ec, Zotit do t'japi suksesin, si kur me qenë duke ec me vrap. Me afton që ne të paraqesim që po mundohemi o Zot. Walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Ata që u munduan për hir ton, thot Zoti, ne do t'u çelim rrugët. E ke parë njeriu që sa më shumë kthjellohet në fe dhe në besim dhe të përkushtohet, aq më shumë i çelën rrugët. Dhe sa më shumë ta lej veten mas dore, aq më shumë ftohet dhe i ngushtohen rrugët. Që në momentin që njëu kapet mirë me fe dhe me besim, i hapet rruga Kuranit, i hapet rruga e dhikrit, i hapet rruga e namazit natës, i hapet rruga e mësimit Kuranit në gjuhën arabe, i hapet rruga e hifzit, i hapet rruga e sadakas, i hapet rruga e agjërimit tonës, i hapet rruga. Sa më shumë tritet në devotshmëri, i hapen rrugët. Sa më shumë mundohet të paraqesë sakrifica për Zotin e tij, aq më shumë Zoti ja çel rrugët. Dhe në momentin që njeriu e lën veten mas dore, e gjen dikë që ka 20 vjet, që fal namaz dhe akoma e lexon El Fatihan latinisht. Pse? Sepse nuk i ka kushtuar rëndësi këtij muhabeti. Elhamdullah që ka filluar namazin, fal namaz dhe akoma e lexon Elhamdulillahi Rabbul Alamin. As Rabbul Alamin nuk do më thon, nuk di më thon, pavarësisht se ka 10 vjet që fal namaz. Pra, në momentin që njëu paraqet diçka për Zotin e tij, Zoti ja kompenson atij me sukses dhe me ndihmë. Dhe ne do të ndalemi inshallah taala në këtë përmbledhje mësimesh, sepse ne e kemi mbaruar këtë tematik, vetëm thjesht kemi menduar që të bëjmë një përmbledhje, nga që tematika ka qenë shumë e gjerë, afërsisht na ka marrë një vit kohë, dhe normalisht temat kanë qenë që ndoshta një temë ka zgjat një ose dy ose tre mësime, kështu që menduam që të bëjmë një përmbledhje shkurtimisht momentet ose pikat e furnizimit për njeriu në udhëtimin e tij për tek Zoti, në udhëtimin e tij për në botën tjetër. Dhe sot inshallah taala do të ndalim me, nuk e di sa do të na dal koha, po do të ndalim disa pika, disa momente furnizimi. Momenti i parë për cilin do të ndalemi sot është momenti i furnizimit të njeriu me pendim. Pendim është për adhurimeve më të veçanta dhe specifike me të cilin vetë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam e adhuronte Zotin xhella xhelalu. Pejgamberi i Zotit Muhamedi alajhi wasallam e ka adhuruar Allahun xhella xhelalu në shumë forma adhurimi. Adhurimi i Zotit me pendim nga ana e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam ka qenë adhurimi më i spikatur. Sepse po të ulesh me të në një takim, po të takosh Muhamedit sallallahu alajhi wasallam një herë
Në takim ku do të rishe me Muhammedin a.s. do të numrojshe 100 herë adhurimin e pendimit prej gojës ti. Sa që a i thot për vetën e ti, e kam tradit thot, që minimalisht e bëj këtë adhurim 100 herë në dit. E na një që është i ri thot në gjami, kujton thot që është kjo adhurim që bëti 100 herë në dit, se ne edhim që muslimon falen vetën 5 herë në dit. Kjo është adhurim shumë i thjesht. Është një adhurim që mjafton të thuash estaghfirullah. E ke bërë adhurim. Po është ta që dhe adhurim interesant, sa që thotim në lukajimi, Zotim Shrof për të, ku shpendohet të këzoti, ka realizuar të gjithë degat e islamit. Nuk ka lëndek prej degve të islamit paralizuar. Dhe ne kemi thënë dhe e tjetë, dhe njëherë kemi cituar në hutbë Xhumaje, kemi thënë që është interesant në adhurimet e islamit, adhurimet më të mëdha dhe me shpërblim më të madh janë shumë të thjeshta. Sa më me vlerë të jetë adhurimi, aq më i thjeshtë është për të bërë. Siç është rasti i këtij adhurimi, adhurimi i pendimit. Çdo të thotë pendim, kthim tek Zoti. Pa duke si kur njeriu e ka marrë jeta, e kanë marrë dallgët e jetës dhe ky në një moment kthjellohet dhe thotë astaghfirullah, o Zot më fal. O Zot më fal, po kthehem tek ti o Zoti im, se nuk jam mirë kështu siç jam. Për këtë arsye dhe adhurimi i pendimit, adhurimi i pendimit është një adhurim që faktikisht e orienton njeriu tek një fakt shumë interesant. E ky fakt interesant është khurujuhu min al-isma, dalja e tij nga mbrojtja. Çfarë do të thotë dalja e njeriu nga mbrojtja? Do të thotë se njeriu në momentin që është pa mëkate dhe pa gjunahe, është në mbrojtje. Dhe në momentin që bën gjunahe dhe mëkate, do të thotë se ka dalë nga mbrojtja e Zotit. Atëherë ti po kërkon nëpërmjet pendimit, po i thu Zotit, o Zot, më merr edhe një herë në mbrojtjen tënde, se nuk kam bën mirë. Nuk jam aty ku duhet. Sepse i mbrojtur është ai që e mbron Zotit xhella xhelaluhu. I ruajtur është ai që e ruan Zoti xhella xhelaluhu. Për këtë arsye, adhurimi i pendimit ka një thyrje në shpirt. Adhurimi i pendimit e bën njeriu që ndjej keqardhje. Jo thjesht keqardhje pse bëri një gjuna. Jo thjesht keqardhje se e la një detyrë, po një keqardhje ndaj vetes ti, që si a lejoj vetës të dali nga mbrojtja e Zotit. Si a lejoj vetës ti që të kundështoj Allahun Xhel Xhelalu, i cili është burimi i çdo të mire për njeriun në jetën e kësaj bote dhe i cili ka marrë nën kujdesje mbarvajtjen e jetës së individit dhe si pasojt gjithë shoqërisë njerëzore. Normalisht që njëriju që bën gjuna, ndodhet për balë dy situatave interesante nga shejtani i mallkuar. Situata e parë është situata e njëriju të parë se të bëjë gjunahin. Si bjerë njëriju në gjuna? I lehtësohet, i normalizohet, i kujtohet mshira e paqes së Zotit, falë, se ahu që e nduke bën njërzit tip, ti funë e funit, dhe je musliman, ti vjen xhami, ti të falë Zotit, tjere, tjere. Dhe nga cmonë pikrisht e kjo pik, dhe i sa ta hedhin më katë. Dhe momenti i dytë interesant që ka të bëj me kurthin e shejtanit me njëri ju, në basi bën më katin është, që ti thot ati drej që i malkum, shejtani i thot, po ti e dishe, ja, s'ta falë Zotit, ja. Se po mos ta dishe, Zotit të falë, po tani që ti e ke ditë, Zotit falë ato që nuk e dinë. Jo vetëm kaq, po iblisit bjerë dhe një ajet kuranor si argument për këtë punë. Thot iblisit në vesh, ka thonë Allahu në Kuran, Zoti u apranon pendimin atyre që bën mëkat pa e ditur. Shë ajet kuranor kjo. Kështë thot, ti e ke dit. E ku të falë Zotit ty? Atëherë që bën njëri ju, ranë mëkat dhe nga rënjën mëkat kalon në një situatë tjetër që është
Bëhet sebeb me mëkati, gjunaj që njëri të ftofet, dhe sa dali fare nga rruga e Zotit, sepse mëkati tërheq kë mëkatin. Dhe i vjen prapa i dhe i thot, edhe këtë e bon e ti, po. Asta i bon edhe i tjetër, i thot, po ti e bon edhe këtë tjetërin. Atë që feje keti, që imani keti, jam mërë, ja, të falë Zotit, i thot një ju, e po mirë së më falë Zotit, po dalë fare për i rrugë. Po mirë, faktikisht ajeti që ne lexuam, është në Kur'an, po faktikisht nuk është ashtu si që komenton Iblisi. Asnjëherë mos merr komentin e Kur'anit ose të fesë nga dreqi. Sa e pyetën dreqin dhe i than, "Çka ke mësuar nga Kur'ani?" Tha i than Iblisit, "A e ke mësuar në pjesë nga Kur'ani?" Po tha, "E kam mësuar pjesë nga Kur'ani." I than, "Po çka ke mësuar nga Kur'ani?" Tha, "Kam mësuar thënien e Zotit, e kishte mësuar përmendsh Iblisit, ishte bahafiz." Dhe kam suar thënin e Zotit, vëjlun lill musallin, mirë për ata që falin namaz. S'kishtë e gjithë gjotë jetër Iblisin, Kur'an vetëm se këtë pjesën, mirë për ata që falin namaz. E kështë e gjithë pjesën për para, pjesën mrapa. Kështu dhe puna këtia jeti, Zotit thot, Allah u apranon pendimin atyre që bën gjuna, pa e ditur, pastaj, ka që ka ajeti, vazhdojnë ajeti. E Zotin nuk u apranon pendimin, atyre që bën gjuna, dhe e sa t'ju vi vdek janë fyt. Do të fjalla e Zotit pa ditur, nënkupton, pa e ndjerë në momentin që e bën gjunahin, madhështin e të madhët Zot. Gjdo më katar, thonë sahabet, shok të pejgamerit kanë thënë, gjdo më katar është i pa ditur, është ignorant. Sepse ta dinte njeriu pozitën e Zotit xhalla xhelaluhu, vendin e Zotit xhalla xhelaluhu, nuk do ta bënte gjunahin. Po është ignorant, quhet çdo mëkatar quhet ignorant. Dhe ignoranca këtu nuk ka të bëjë me informacionin e tij për mëkatin, se është mëkat apo jo, po ignoranca e tij në raportin e Zotit dhe mirësitë e Zotit dhe kundërshtimin që po i bën Zotit xhalla xhelaluhu në këtë moment. Sepse po të ishte koshient, nuk e kundështon të Zotin. Atëre e ka harru, e ka ignoru faktin. Për këta është të quhet ignorant. Çdo mëkatar quhet ignorant. Ja komenti i nxënësve të Muhamedit a.s. Komenti i nxënësve të Muhamedit është çdo mëkatar është ignorant. Komenti i Iblisit, s'ta falë Zotit për e dite. Tani të zgjith, kë koment dush. Ose komentin e shokëve të Muhamedit, që i ka mësu Muhamedit a.s. ose zgjidh komentin e Iblisit. Për këtë arsye dhe Zoti që mos kishte keq kuptim në komentin e ajetit, çfarë tha më mbrapa? Zoti nuk u pranon pendimin njerëzve nëse pendohen në momentin kur ju vjen shpirti në fyt. Që do të thotë se ajeti i parë nuk nënkupton informacionin dhe mungesën e informacionit, por nënkupton ignorimin që i bën njeriu vetes tij dhe madhështisë dhe madhërisë e Zotit në momentin kër ai mëkaton dhe bën gjuna. Moment tjetër interesant që ka të bëjë me pendimin është arsyetimi i njeriut me kader kur bën gjuna. A mund të arsyetohet njeriu me kaderin kur bën gjuna? Që do të thotë, njeriu e bëri një gjuna. A mund të thotë që po fund e fundit Zoti e kishte shkruajtur këtë punë për mua? Ku dilëshon prej shkrimit Zotit? A mund të arsyetohet një ju në mëkatin e ti me kader, pra Zotit ma kështë të shkryt? Kanë thënë njëri ju me gjunahin ka dy momente përbalje. Përbalje e parë për para se me e bërë gjunahin, nuk lejo që të argumentohet me kader. Pse se ti nuk e din se çfarë ka shkryt Zotit për ty? Që që ti e ai i cili je lënë i lirë, me vullnet lirë për të zgjedhë gjunahin ose për kushtimin. Po më basi e bon një unë gjunahin, ja e bëra, po tani unë e kuptova se me të vërtet pasa që në shkrujt. A mund të arsyetohet një ju, me kaderin, më basi e bon gjunahin, mund të arsyetohet, po jo arsyetim që e nxjerr një ju prej fajit. Arsyetim i cunguar, po me të vërtet pasa që në shkrujt me për mu. Po faktikisht kjo është shkrujt me për ty, ka që në shkrujt me si taksative,
apo ka qenë shkruajtur me në bazë të asaj që Zoti i Madh e ka ditë se çfarë do të zgjedhësh ti në jetë. Jo, është shkruar në bazë të asaj që Zoti e ka ditë se ti çfarë do të bësh. Se Zoti nuk i bën padrejtësi njerëzve. Me ia shkruaj këtij që do të bëj gjuna, këtij që do të bëj mirë. Jo, Zoti i Madh ka ditë që ky do të bëj gjuna, dhe ka shkruar filanin do të bëj gjuna, nësa ky tjetri do të bëj mirë dhe ka shkruar Zoti që do të bëj mirë. Pra njerëzit janë me vullnet lirë në jetën e kësaj bote, se Zoti thot nuk i bën padrejtësi askujt. Allahu thot nuk i bën padrejtësi askujt. Për këtë arsye Zoti zbriti librat, për këtë arsye Zoti i solli profetët në tokë. Le të vazhdojmë tani. Atëherë arsyetimi me kader nuk mund të jetë arsyetim. Pra e pas shkruajt Zoti nuk mund të jetë arsyetim. Mirë po, mund përdorësh prap kaderin për të luftuar kaderin. Luftohet kaderi me kader. Pra nëse ti thua pas fundit pas sa që shkruajt për mua me bogut gjuna, atëherë ti shpik një kader tjetër që ta largosh kaderin me kader. Si pendohu ke Zoti xhelal xhelal. Thuaj Zoti më fal. Atëherë kaderi i dytë e fshin kaderin e parë. Pendimi yt e fshin mëkatin dhe gjunahen që ti ke bërë dhe mos lejo shejtanin e mallkuar që të të thotë që dëgjose ti e pas shkruajt me këtë punë. Ka të dalësh për këtë muhabeti? S'ke se të dalësh për këtë muhabeti. Thuaj me të vërtetë pas sa që ne shkruajt me, a më fajin? Kush e ka? Fajin e kam unë. Se Zoti s'bën padrejtësi askujt. Moment tjetër interesant që ne kemi përmendur kur kemi folur për pendimin kanë qenë kushtet e pendimit. Dhe sa janë kushtet e pendimit? Sa kemi përmend? Kush e kanë mend? Kurse unë kam shkruajt me këto 10. Atë njohurat janë 4 që thuhet në përgjithësi, mirë, realisht janë 10. Atë le të përmendim shkurtimisht. 1. Sinqeritetin pendim. Ti je i sinqert kur pendohesh. Jo të bësh rolin, përmendi dikush i gjinov, edhe ti me sy fajsti thë, astaghfirullah, Zoti më fal, pas më bëj gjinov. Po nuk e patë me sinqeritet mes teje dhe Allahut, thuj sa dush, gjithë ditën Zot më fal. Duhet të jetë diçka që buron prej sinqeritetit. Kushti i parë. Kushti i dytë, keqardhja. Duhet ndjesh keqardhje. Duhet ndjesh dhimbje për gjunahin që ke bërë. Pra nuk mund pendohesh ti nga një gjuna, edhe ti jesh i kënaqur me atë që ke bërë, duke fërkuar durrët që kur të mbet rasti ta bëj prapë. S'quhet. Po nuk ndjeve keqardhje s'ke bërë. S'quhet, hapi më rëndësishëm i pendimit është ndjesh keqardhje. Për këtë arsye edhe profeti sa më ka thënë innama at-taubatu nadam. Pendimi është atëherë kur njeriu ndjen keqardhje për atë që ka bërë. Kushti i dytë, kushti i tretë është që njeriu të heqë dorë nga mëkati dhe gjunahi. Pra nuk mund të quhet i penduar një i cili vazhdon thotë Zot më fal, edhe e kthen dhe i god tjetër. S'quhet i penduar gjuni. Kur thotë o Zot më fal, do të thotë se ka heqë dorë prej mëkatit dhe prej gjunahit. Pushti i katërt, të kërkoj falje, ti kërkoj ndje Zot, thotë o Zot më fal. Kushti i pestë është që të pendohet në kohë. Çdo thot pendohet në kohë. Kohë kemi për qëllim dy gjëra. 1. Para se të lind dielli nga perëndimi. 2. Përpara se të vi shpirti në fyt. Duhet sa u bën 5. 6. Duhet që mbas pendimit të bëj një vepër të mirë. U pendove, the o Zot më fal, e kishe me sinqeritet, hoqe dorë prej mëkatit. I dhe besën Allahut kushti i gjashtë. I dhe besën Zotit dhe o Zot, unë e bon apo s'kam për ta bën. Edhe nëse ty shejtani të vjen dhe thot, po po e bën e prap. Ti thuaj o Zot s'kam për ta bën. O Allah o Zot s'kam për ta bën. Atë sa u bën 6. Kushti i 7, mbasi të pendohesh dhe i bën të gjitha këto të bësh një vepër të mirë. Dhe ky kusht është kusht i diskutuar. Dhe argumenti për këtë kusht është se nëse pendimi yt është i pranuar, quhet vepër e mirë.
Dhe nëse ti me të vërtet ke bën një vepër të mirë që Zoti ta ka pranuar, kjo vepër e mirë tërheq një vepër tjetër të mirë mrapa. Dhe arsyeja e dytë është se Zoti i Madh në surën El Furkan ka përmendur pendimin me vepër të mirë. Nuk ka përmend thjesht pendimin. Në surën El Furkan, faqja e fundit e surës El Furkan, Zoti ka përmend pendimin me vepër të mirë, jo thjesht pendimin. Atëherë sa u bën? 8. Kushti i 9 është që në qofë se mëkati dhe gjunahi ka të bëjë me njerëzit, duhet me marë halalliku në njerëzve. Dhe me i këthyër të drejtat të këtë zotët e tyre. Dhe kushti i fundit është të dyshosh vazhdimisht në pendimin që ke bërë. Mos thush, ej, unë jam pendu për e kësaj punë, kjo ka marë fund, tani vazhdoj, vazhdimisht ta akuzosh pendimin tënë, se ndoshta pendimi im nuk është pranu, nuk është bo ashtu si shduhet. A ka mundësi që vazhdimisht ta ndjesh? Dhe kushti i 10 është të pendohesh mbas pendimit, për pendimin që ke bërë. Të pendohesh për pendimin, si të pendohesh për pendimin? Që të thotë kjo? A u pendove? Thuja Zotë në falë se ndoshta nuk jam pendu ashtu si shduhet. Akuzoje vazhdimisht pendimin tatë. Dhe e fundit fare, shihe pendimin si një mirësi prej Zotit dhe si një dritje shile prej Zotit për ty që do të thotë se Zoti të ka pranuar prapë për qenë tek të dashurit e ti. Pse? Sepse po mos donë të Zoti që ti t'ishe pranë ti nuk ta qelë të derë në tobes. Që nëse pendohesh, duhet me e falëndërua Allahun dhe me thonë, sa u bënë, 12, Elhamdulillah, o Zotë ty të falëndëroj, që ma dhe mundësin më u pendu. Thumë, tabe alejhim, li e tubu. E mbas kësaj, Zotë i Madh, ju dha suksesin e pendimit dhe ata u penduan. Që që pendimi mos kujto se është zgjuarësia jote, asë mençuria jote, po është dhuratë prej Zotit. E si pasoj, duhet me falëndëru Allahun Xhella Xhelalu. Kështu pendimi merë një kuptim të plot, dhe kështu pendimi është me të vërtet një adhurim për cilin Ibn al-Qayyimi, Zoti e mëshiroft, se kush thot e bon pendimin, ka arritur të gjithë besimin e ti. Një moment tjetër interesant që ne kemi përmend, dhe më thënë që ka të bëjt, dhe më thënë, me pendimin është momenti i këthimit në mëkat në basi jam penduar. Dhe normalisht kjo është, si më thënë, thik me dy presa. Këthimi njëjot në mëkat i jep ati të drejtën që të akuzoj pendimin e më hershëm. A prit, si prape përsërita, të më thonë se a i pendimi i parë si ka qenë, duhet me i vën ati pendimi të parë një pikë çuditse dhe një pikë pyetje të madhe. Ta jep të drejtë, kthimi i njëjut në mëkat, ose në mëkatin për të cilin ajo është penduar, i jep ati të drejtën që ta akuzoj pendimin e më hershëm. Ana e dytë e medaljes është se kthimi i njëjut në mëkat nuk duhet i japi të drejtën shejtanit që t'i hapi njëriu derën e pesimizmit dhe mos faljes. Se të vjen shejtanit thot, mirë thot herën e parë, po edhe tani mas i e pendu? Ja, ti ke probleme, shumë probleme, s'ta falë zotit më. Mos e ep këtë shans i blisit,
Po thuaj me vetën tate, përderisa Zoti po më ndërgjegjëson përsëri, për ta ndjerë mëkatin që kam bërë, dhe po më jep prap shenjën e pendimit, do thotë se kam prap shans tek Zoti im. Dhe kujtohet ditën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të atij njeriu i cili e përsëriste mëkatin, derisa Zoti tha, bëj çfarë dush o robi im, se unë ty kam për të fal sa herë që të pendohesh. Pse? Sepse një prej momenteve më interesante që kanë bënë me adhurimin e pendimit është përjetimi i emrave të Zotit kur njeriu pendohet. Pra në momentin që ti pendohesh, përjeton emrat e Zotit në jetën tate. Kush janë emrat e Zotit? Për shembull, i gjithëmëshirshëm mëshirues. Në momentin që ti pendohesh, ke të bësh direkt me këto dy emra të Zotit. Pra në momentin që pendohesh, do thotë se Zoti i mëshirshëm, i gjithëmëshirshëm, mëshirues, mëshirëplot, ka çelë derën e mëshirës. Përjetimi i emrave të Zotit, Ghafir, Ghafur dhe Ghafar, falësi, mëkat falësi, gjunah falësi. Po aktivizohen këto tre emra të tjerë të Zotit. Pse? Sepse ti po pendohesh. Aktivizohet emri i Zotit të Wab, që do të thotë pendim pranuesi. Gjitha këto kanë bënë me adhurimin e pendimit. Për këta është jo më kotë, Ibn al-Qayyim ka thënë atë fjallën që ne e përmendëm më herët. Për gjërave shumë interesante që ne kemi kaluar, kur kemi folë për pendimin, ka qenë momenti një ajeti kuranor, ku Zoti Gjellë Gjellalu thot, Rabbena gëfir lëna dhunubena, o këfir anna sejji atina. Shumë interesant, dhe nga që është shumë interesant, ta shta përmendim sot në këtë përmbledhje të shpejt që po bëjmë. Është një ajet kuranor ku Zoti Gjellë Gjellalu hu, në kam suar neve që ti lutemi Allahut duke thënë, Rabbena gëfir lëna dhunubena, o këfir anna sejji atina, o të wafëna ma alabrar. O Allah o Zotë yn, na i falë gjunahet, na i fshi mëkatet, dhe na e merë shpirtin, duke qenë në grupimin e njerëzve të mirë. Na i falë gjunahet, na i fshi mëkatet. Ose na i falë mëkatet, na i fshi gjunahet. Arabisht, faktikisht, është gëfir lëna dhunubena, o kefir anna se jatina. Ku është dalimi mes dhem edhe se jë? Pra herën e parë tha o Zot, na i falë gjunahet, dhe pastaj tha, dhe na i fshi mëkatet. Ku është dalimi mes të parës dhe të dytës? Normalisht prej komenteve më interesante që kanë ardhur nga shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thotë kur ka thënë o Zot na i fal gjunahet, ka për qëllim mëkatet e mëdha. Dhe kur ka thënë na i fshi mëkatet ose gjunahet, ka për qëllim të voglat. Po shif termin që është përdor, shumë interesant. Thotë na i fal gjunahet e mëdha, na i fshi gjunahet e vogla. Pra për të mëdha është përdor termi fal. Na i fal. Për të voglat është përdor termi na i fshi. A mendoni ju se ka dallim mes faljes dhe fshirjes? Ka dallim. Falja aktivizohen ka procese më shumë. Fshirja është me procese më të lehta. Për shembull, ke bërë gjuna të vogël ti sot, duke arritur në xhami, mora abdes, iku ai gjuna e vogël. Ke bërë gjuna të vogla sot ti, fale namaz në akşamit, ikën të gjitha. A më nëse ke bërë gjuna të madh dhe mora abdes, ikën gjuna i madh? Sikën, falë namazin akshomit, ikën gjunahi i madh, nuk ikën. Madje mund tjetë gjunahu i madh, peng i mos falje së mëkateve të vogla. Pra mund bëhet se bep kjo gjunahi i madh, që edhe gjunahet e vogla që ke bo sot gjithë ditën mos të falen. Alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithm wal fawahish illa al-lamam. Siç ka ardhur pra ajeti kuranor. Për këtë arsye edhe pejgamberi sa më thanë një hadith, pes namazet, xhumaja në xhuma, Ramazani në Ramazan, i fshin të gjitha mëkatet nëse njëri u largohet nga mëkatet e mëdha.
Pra abdesi fshin, namazi fshin, agjërimi fshin, Ramazoni fshin, Xhumaja fshin, nëse lindin gjatë këtyre kohëve mëkatet të mëdha, atëherë edhe këto të voglat mbeten peng i kujt i mëkateve të mëdha, për këtë arsye edhe njeriu duhet të pendohet nga mëkatet të mëdha. Duhet shpik për to pendim. Duhet sjell për to pendim. Dhe kush quhet mëkat i madh? Kemi thonë mëkat i madh quhet çdo gjuna për të cilin ka thënë Kurani ose Suneti se është gjuna i madh. Ky quhet gjuna i madh. Nëse është thënë për diçka që kush e bën këtë ka bërë një gjuna të madh, do të thotë se është i madh se Zoti e ka quajtur të madh. 1. 2. Nëse për bërjen e një gjunahi ka thënë Zoti ose pejgamberi, mallkuar qoftë ai që e bën këtë punë, do të thotë se është mëkat i madh. Se mallkim do të thotë i përjashtuar nga mëshira e Zotit. 3. Nëse për një gjuna të caktuar ka ardhur ndëshkim në këtë botë, është thënë kush e bën këtë punë, goditet me kamzhik kaq herë, do thotë se kemi të bëjmë me mëkat të madh. Dhe e fundit fare, nëse përmendet një lloj dënimi specifik në botën tjetër për një që e bën këtë punë. Për shembull, ka thënë pejgamberi Zotit sa osen, kur shepin alkoolin në këtë botë, do t'i jepet në botën tjetër që të pi prej lëngut që del nga ndëshkimi i njerëzve në botën tjetër në xhenem. Allahu na ruaj. Kjo tregon se pirja e alkoolit është mëkat i madh, nuk është si mëkatet e tjera. Atëherë ky është dallimi mes mëkateve të mëdha dhe mëkateve të vogla. Dhe ka një rast tjetër kur mëkati quhet i madh, bërja e mëkatit të vogël, haptas, dhe shfaqja e tij dhe shitja e tij në treg, shitja nuk ka për qëllim që me dal me shit që tregu çam, po me kuptimin që ti e bën haptas, e deklaron haptas, krenohesh me të haptas, atëherë ky mëkat i vogël nga i vogël kthehet jo më i vogël, po kthehet në mëkat madh, sepse po bëhesh promovues, po bëhesh reklamues i gjunahit në mesin e njerëzve, Allahu na ruaj. Normalisht që pozita e njeriu tek Zoti, dhe ky ka qenë një moment shumë interesant që ne kemi përmend gjatë mësimit të pendimit, sa kohë kemi? Pa 20, një orë 20, logaritë një orë 20. Një moment shumë interesant që ne kemi përmend gjatë mësimit pendimit ka qenë momenti i pozitës së njeriu tek Zoti dhe prishje së rregullave të gjunahit për shkak të pozitës që ka njeriu tek Zoti. Pra ka raste që pozita e njeriu tek Zoti mëkatin nuk e trajton ashtu siç trajtohet për njerëzit e tjerë, në pesh, rëndes, ose në lehtësim. Për shembul, kemi dhonë një shembul, kush ma kujton atë shembulin, që kemi dhonë gjatë mësimit, nëse një njëri do të amari Kuranin dhe do të hedhin tokë, të gjuj, cilë është gjukimi për të? Kush është gjuna? Qa gjuna e që? Që është kufër? Mund të aqoj njëri dhe ndalje prej feje, qafirë, mund të shkoj dhe në kufër, si më katë. Pra varet përse e hedha, po jo. Nëse e hedh për ta ignoruar, për ta përçmuar, del prej feje. E nëse e hedh sa është mërzit për i muhabet tjetër, e ka Kuranin në dorë, për i mërzitit e hudh Kuranin në tokë, ky quhet gjunahi madh. Kur e boni këtë gjunah Musa a.s. u tajtua si njerëzit e tjerë? Apo jo? Fa akhadha al-alwaha, i mori ato plakat që ishte shkrimi i shejt dhe i hodhi dhe i thyu, i boni cop-cop. Po ta bëndi njëri tjetër këtë, si do të ishte puna e ti? Allah të zakë, kishte pisk. E boni Musaj kishte trajtim tjetër. Ndërkohë që kemi një rast tjetër shumë interesant, e kundërta e kësaj, dikush boni i punë e Zoti ndëshkoj shumë rënd. Junusi alayhis salam. Junusi çfarë boni? Iku nga populli i tij pa marr paraprakisht pëlqimin e Zotit. Ai kishte arsye tim. Junusi i ftoi mrekullitë të gjitha ata zbesojnë. Thëshin ti je mashtrues.
ku u bonit i me na tregu neve që është Zotit, që është feja. Junusi, duke qenë se ishte profet dhe pejgamberi Zotit, tha, kur një popull nuk e pranon profetin dhe argumentet dhe mrekullit, që do të ndodhi me këtë popull? Do të ndëshkohet. Atëherë tha Junusi, unë po iki për këtë popull. Pra, dhe i dikull Junusi a.s. ishte i arsyetuar, mi po Junusi nuk ishte si njerëzit e tjerë, nuk mund marrë vendime të tilla pa miratimin e Zotit. Për këtë arsye, çfarë ndodhi kur shkoi dhe i hypi në anije? Shkoi në ditë nga 3 ditë në barkun e peshkut si ndëshkim për atë që ai bëri. Për jetimi i emrave dhe cilësive të Allahut, tham ishte një moment shumë interesant i adhurimit të pendimit. Një moment tjetër shumë interesant i adhurimit të pendimit është momenti i shtimit besimit. Çdo njeri që pendohet i shtohet besimi. Pse? Sepse i fshihet gjunahi që ka bërë, dhe jo vetëm kaq, por ky gjunah që ka bërë i kthehet në sevap. Dhe kjo ka qenë një temë e veçantë që ne kemi trajtuar në atë kohë kur kemi trajtuar, kemi thënë kush është më i mirë ke Zoti? Një njeri që jeton pa bërë asnjë gjunah apo një njeri i cili bën gjunahe dhe pendohet vazhdimisht? Një moment tjetër interesant që ka të bëjë me adhurimin e pendimit, si adhurim është momenti i thyerjes dhe i robërimit, i përgjërimit që jep adhurimi pendimit tek njeriu. Përgjërimi, thyerja përpara Zotit është faktikisht kërkesë. Duhet që njeriu kështu të jetë para Zotit ti, i thyer, i përgjëruar. E më së miri që e bën të këtë punë tek njeriu kush është adhurimi pendimit. Moment tjetër interesant që ka të bëjë me adhurimin e pendimit është momenti i ndjesisë së fladit të mëshirës së Zotit mbi robin. Pa njëri që pendohet, pavarësisht se përjeton thyerje, pavarësisht se e vuan etj., ai faktikisht ndjen mëshirën e Allahut xhalla xhelalu. Ai faktikisht ndjen dashurinë e Zotit xhalla xhelalu, i cili i dha sukses për të penduar dhe për të kthyer tek Zoti i gjithësisë. Le ta mbyllim me dy fjali interesante që kanë bënë me pendimin. Ka thënë Ibn al-Qayyim, bërja e mëkatit mund të jetë sebeb që të dalë prej njeriu ndonjë sëmundje e pakurueshme, e rrezikshme, që rrezikon të ndoshta jetën e besimit të tij, që nuk e nxjerr vetëm se pendimi nga mëkati. Urtësia e mëkatit. Edhe i mëkati që ne bëjmë ka një urtësi. Ndoshta ky mëkat që ne bëjmë dhe pendimi për këtë mëkat është sebeb që të na forcohet aq shumë imuniteti i besimit, saqë nëse ne vuajmë nga sëmundjet pashërueshme në shpirtin e besimit, bëhet shkak forcimi i imunitetit me pendim nga mëkatet që ndoshta ndonjëherë nuk na ndahen, që ne të shpëtojmë nga sëmundjet e pashërueshme të shpirtit dhe të besimit, dhe bëhet pikërisht ky pendim i sinqert tek Zoti dhe rënja vazhdimisht në gjunahe dhe pendimi vazhdimisht nga gjunahet, që ne të shpëtojmë nga sëmundjet vdekjeprurëse, cilat rrezikojnë dhe jetën e besimit ton. Dhe fundit fare, insha Allahu Teala, nuk je dhe nuk e humbur asgjë në momentin që ti pendohesh. Si e vonë dhe s'ke humbur asgjë. Po u pendove, nuk e humb asgjë. Që do të thotë, çfarë ke bëjë gjunahet falen gjitha, çfarë ke bërë mira, i ke të ruajtura, dhe çfarë ke bëjë gjunahet kthehen sevape. Kështu që i penduari nuk ka çfarë të humb.
I penduari është gjithmonë në favor. I penduari është gjithmonë i suksesshëm. Lutë Zotin e gjithësisë, me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta, na e mundsoj pendimin sa të jemi gjallë, dhe të na e mundsoj pendimin në momentet kur do të takojmë Zotin Xhella Xhelalu në shtratin e vdekjes. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.